Sheshet e Prishtinës mbushën me qindra protestues këtë shtunë. Kjo për të kundërshtuar gjykatën speciale pas dënimit me 26 vjet burgim për krime lufte të ish-komandantit të UÇK Salim Mustafa. Jo në emrin tim, ka qenë slogani të cilin e mbani në duar qytetar, ish pjestar të UÇK-s, deputet të PDK-s e AK-s. Kryetari i Partisë Social-Demokrate Dardan Mulliçaj e quajti gjykatën speciale monstrum juridik, dirisa ka bërë thirrje që të ndryshohet juridiksioni i kësaj gjykate. Neni 16 për jep mundësi gjykatës për vendime arbitrare, sepse përmes këti neni nuk po kërkohen më dëshmit dhe provat, po po kërkohen komandantet udhëhecit për mu dënu. Pra në vendet dëshmit dhe provat, ky ligj po jep mundësën ndjekjen dhe dënimin e komandanteve të UÇK-s. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të OVL-s së UÇK-s Faton Klinaku ka thënë se specialja gjykon vetëm shqiptarët dhe jo kriminalet serb që kryen krime në Kosovë. Ajo gjykon luftën tonë çlirimtare, gjykon vetëm UÇK-n si organizat, duke e quajtur edhe ndërmarrje përbashkët kriminale. Themeluesit dhe udhëhecit e luftëtarët të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Prasniqi, Recep Selimi, Salim Mustafa, Pjetër Shala, gjendën prapa grilave në Hagë, sepse si që u tha, gjykohet lufta jonë e nuk gjykohen krimet dhe masakrat e pushtusit serb. Protestën e përkrahën edhe një numri i madh i qytetarve, një pjesë të cilëve u pan edhe me lot në sy. Kur panohet për hiket e popullit shqiptar, edhe thët me dënue, ka më shkue. Edhe po kje gjinë të unë që pi përkrahin. Kjesën. Si mundin këta me akuzua për diçka që kanë luftuar dhe kanë brojt në tokën e vetë, në shpinë e vetë, në dhejnë e vetë. Nuk mundin ta edhe dikur me qenë kriminel, edhe më dënu se janë mis qëtetit dhe të publit. E disa të tjerë kishin ardhur nga jashtë për t'ju bashkuar protestës. Prej Austrijë morë dhe ekstra ma heret, kam një firmë të mëndë vogël, e kumë lona është edhe biznisin anash edhe ju mordë për mi përkrasim të rëtë. E kemë obligim, jam shumë e vëcënu shumë. Një javë më parë, trupi gjykues në dhomat e specializuara në Hagë ka shqiptuar akt gjykim fajsues ndaj ish pjestarit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Salim Mustafa, të cilin e ka dënuar me 26 vjet burgim.